Apo shoku është po një lloj, domethënë për këtë, po e kam fjalën për dikë që nuk e pret fare. Nuk i shkon fare mendja për. Çiko Olti e përballoi me shumë trimëri këtë punë. Sepse që momentin e parë që jam takuar edhe që i thashë shikoj ti ke nevojë për të operuar se ke diçka në kokë. Okej, dakord, vazhdojmë, e bëjmë. Okej. Është ishte dhirje. Nuk e di të vazhdoj. Jo, çfarë më bën shtypi doktor? Olti është 30 vjeç. Pra ne po flasim hera herës me Florin, bëjmë këto biseda që të rinjt janë pak më të ndërgjegjësuar për shkuar tek mjeku kur kanë një shqetësim të caktuar. Ndaj ndoshta është dhe kjo pyetja, që si ka mundësi që e ka lënë. Ne dushim kishim Oltin këtu. Veten. Pa ishë në shpit tani se ka qef të rritë në shpit. Po, nuk e di. Unë do të shtojshë me fjallë është individuale, varë nga njerëzit, varë se si përjetojnë simptomat, së mund shmërin e tyre me fjallë. Olti, hynke rrasë që duke që në fillim që është një person që e merë me sportivitet situatën e vetë shumëcore. Kur a i ka pas probleme me shikimin në kohë, dhe nuk është shqetësuar. Është një natyrë që nuk e vret mendjen shumë. Nuk e vret shumë mendjen. Nuk vret mendjen dhe ka gjetur mënyra për të vazhduar jetën përpara, sepse është në profesionin e vet kreti suksesshëm. Është natyra.